All Access ng Disney. Welcome to my speech. Hajde pa tërgëm në dhomën. Ja në dhomën. Tu ku është këndon magjia. Okej. E zeza. Pra, provojmë këta? Tërgëm se që pa adrenalinë. Era go. Tani, për fancat, që do bësh? Okej. Një 30 sekond. Okej, listen. Jetoj, jetën në shpejt, se kom shumë për më në ledhë. Qaj të thënë? First part? Thënë. No Access. Yeah. No Access. Exclusive for my fans, I love you. Wow. I bën vet apo çunat? Vetëm ne normalisht. Ne ka pasa ka dhe fanta që vinë shkruajnë emrat e vet te. Për shembull, se ti janë vetëm janë vetë vështir për të dalë të fanta. Ne kemi sa bëjmë gjatë verës, vazhdojmë grafitin punën tonë. Kam edhe diçka tjetër për të rëgur. Tjetër? Vërtet. Kjo është surpriza fundit, do të pëlqej.